الحمد لله الذي يجزي المتصدقين ويخلف على المنفقين ولا يضيع أجر المؤمنين. أحمده سبحانه على نعمه العظيمة وصفاته الكريمة وآلائه الجسيمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب الرحيم الجواد المحسن الكريم، خزائنه ملأى ويداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. وأشهد أن محمدًا عبد الله والرسول النبي الأمين والرسول الكريم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يسارعون في الخيرات ويتنافسون في الطاعات وسلم تسليما كثيرا. وبعد. Allahun Azza wa Jall e falenderojmë për të gjitha mirësitë dhe begatit që na I ka dhënë. Në veçanti e falenderojmë për mirësinë dhe begatin e imanit, me të cilin iman na e adhurojmë krijuesin ton, e me të cilin iman shpresojmë të takojmë atë ditën kur do t'japim llogari. Salavat dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe trima, të cilët ishin të parët që e filluan këtë rrugë, dhe të gjithë muslimanëve që do ta pasojnë këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. O ju robër të Allahut, shpesh herë çdo njeri prej nesh hasim vështirësi, trishtim, mërzi dhe brengosje. Qoftë kjo me ndonjë vdekje të afërmit, apo me ndonjë humbje të pasurisë, apo ndoshta edhe me ndonjë sprovë në vetvete. Por megjithatë, detyrimisht duhesh me Irak nej. Por gjitha këto sprova janë shumë të natyrshme për jetën e kësaj dunjaje. Nga se kjo dunja nuk është dunjaja për të kalu jetën e rahatisë absolute, por është një botë për të kalu diçka prej sprovave të kësaj dunjas. Kështu na ka treguar Allahu në Kur'an ku thot: "Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Allahu subhanahu wa taala e ka kriju vdekjen dhe e ka kriju jetën vetëm për të na sprovu. Pra nga lindja jonë e deri në vdekjen tonë jemi në një lloj testi, në një lloj sprove, kush më shumë e kush më pak, por megjithatë patjetër që çdo njeri prej nesh me kalu në për sprova. E shumë normale dhe natyrshme është që njeriu kur kalon në për sprova, apo kur has vështirësi në jetën e tij, është normale që të mërzitet dhe të brengoset. Por dije mirë, o robi Allahut, se nuk është ndëgju, e as nuk është përshkrujt, e as nuk ka mundësi me ja marrë mendja njeriut për ndonjë ditë më trishtuese se sa ajo ditë që Allahu ka tregu për ta në Kur'an, saqë edhe vetë Allahu e ka emërtuar të tillë, ka thonë yaumul hasra, ka thonë dita e trishtimit të madh. Thot Allahu në Kur'an: "Wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amr." Dhe para lajmëroj ato, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për ditën e trishtimit të madh, për ditën e pikëllimit të madh, për ditën e dëshpërimit të madh, idh qudiya al-amr, kur do të merr fund çdo gjë, kur çdo gjë do të kryhet, apo me thon pak më shqip, kur të soset puna. Kush për në xhennet e kush për në xhehenem. Saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke e komentu këtë ajet, ashtu siç na tregon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi sahihet e tyre, prej Ebu Said el-Khudrit radiallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që xhenetlit hyjnë xhennet dhe xhehenemlit hyjnë xhehenem, Allahu subhanahu wa taala do e sjell një dash të madh, të bardh me njolla të zeza, I plot shumë, dhe do të thret një zonë xhennet: "Ya ahlal jannati hal ta'rifuna hadha?" O ju banor të xhennetit, a e njihni këta? E krejt banor të xhennetit e ngrejnë kokën lart dhe thonë: "Po, e njohim, kjo është vdekja." Dhe thret një zonë xhehenem dhe thot: "Ya ahlan nari hal ta'rifuna hadha?" O ju banor të zjarit, a e njihni këta? Padyshim, krejt e njohin dhe thonë: "Po, kjo është vdekja."
e pastaj Allahu subhanahu wa taala urdhëron që të bëhet kurban vdekja, dhe do të vdes edhe vdekja, e pastaj përsëri thret një zonë xhenet dhe thot: o ju banor të xhenetit, do t'jeni përgjithmonë xhenet, s'ka më vdekje. Dhe o ju banor të zjarit, do t'jeni përgjithmonë në xhehenem dhe nuk ka më vdekje. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shpjegoi ditën e trishtimit. Po ashtu o ju robër të Allahut, nuk ka ditë më pikëlluese dhe më trishtuese se sa që njerëzit kur ta shohin zjarmin e xhehenemit me sytë e tyre. Sa që thot Allahu në Kur'an: "Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar", e sikur ti shohësh ata, sikur ti shifsh ata ditën kur kanë me qëndru para zjarmit të xhehenemit, faqalu ya waylatana nurad, faqalu ya waylana nurad, e do të thonë: ah të mjerët na, t'ishim kthy edhe pak në dunja, t'ishim kthy edhe pak në dunja, t'kishim bë vepra të mira, wala nukadhiba bi ayati rabbina, e mos t'i kishim përgënjeshtru ajetet dhe argumentet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, çfarë momenti pikëllimi dhe trishtimi kur njerëzit kanë me e pa xhehenemin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu o ju robër të Allahut, vazhdon Allahu dhe na tregon disa skena tjera prej ditës së gjykimit, saqë prej stresit të madh, prej trishtimit të madh, atë ditë njerëzit kanë me i fillu me i hangër gishtat e tyre, saqë thot Allahu në Kur'an: "Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi", ditën kur ata të cilët i kanë bërë zullum vetëve të tyre, i kanë bërë zullum imanit të tyre, kanë me i fillu me i hangër gishtat. Edhe do të thonë sikur ta kishin pasu rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e mos ta kishin pasu epshin ton. Po ashtu një prej momenteve më të vështira të ditë është momenti kur kanë me fluturu librat mbi kokat e njerëzve dhe çdo njeri ka me kap librin e vet. Siç thot Allahu në Kur'an: "Wa wudi'a al-kitab", edhe ka me u vendos libri i veprave. "Fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi", e do t'i shohër zullumçart të brengosur për atë se çka shkruan brenda librit. "Yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha", e kanë me thonë: ah të mjerët na, çka është puna e këtij libri, çka është puna e këtij libri që nuk pas kalon vepër të madhe, as ndonjë grimc të vogël, vetëm se pas ka shënuar në të. Në këtë moment Allahu subhanahu wa ta'ala për ta bërë dhe më të rënd gjendjen thot: "Iqra kitabek", çdo njeri vet ka me e lexu librin e vet, jo dikush tjetër me e lexu librin tan, se ndoshta të vjen malet. Çdo njeri vet ka me e pasi çka ka vepruar në dunjë. Andaj o ju robër të Allahut, jeta jon është një libër që na po e shkruajmë e po e punojmë me veprat e tona dhe me durt e tona. Andaj duhet me pas kujdes të madh se çka po shkruajmë këtë libër. Duhet me pas kujdes të madh se me çka e po i mbushim faqet e këtij libri. E na e dim se ky libër nuk ka shumë faqe. Çat ditë sa na ka dhënë Allahu në jetë, çat ditë ka me pas në libër. Por megjithatë o ju vëllezër, kjo nuk është gjendja më trishtuese në ditën e gjykimit. Ka edhe diçka më shumë se kjo. Ka edhe diçka më pikëlluese se kjo. Ka edhe diçka më dëshpëruese se kjo. E çka pas ka më shumë se kjo? Më shumë se kjo është që krejt këta zullumçar kanë me u privu prej shikimit të Allahut subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit. Sa që thot Allahu në Kur'an: "Kella innahum ar rabbihim yawma idhin la mahjubun", asesi nuk është zjarmi i xhehenemit kur gjo. Nuk është zjarmi i xhehenemit dëshpërimi më i madh. Nuk është zjarmi i xhehenemit trishtimi më i madh. Sa është e vështirë që banorët e xhehenemit nuk kanë me pas mundësi me e pa fytyrën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusë Allahu nga ky minber që asnjërin prej nesh Allahu mos na privon ta shohim fytyrën e tij. Allah na e mundsof që ta shohim fytyrën e tij, ya Rabbi. O robër të Allahut, krejt na e dim se kjo jetë ik shpejt. Edhe me çdo rrahje të zemrës tonë jemi më afër kiametit. E pam se sa i tmerrshëm është zjarmi i xhehenemit. E pam se sa e gërsirë e madhe është zjarmi i xhehenemit. Dhe e pam se sa trishtuese është ajo ditë. Por megjithatë, asnjëherë njëjtë mos e humni shpresën tek Allahu subhanahu wa ta'ala, nga se vetë kështu ka thënë Allahu: "La taqnatu min rahmatillah", mos e humni shpresën tek Allahu, "Innahu yaghfiru dhunuba jamia", nga se Allahu i fal krejt mëkatet.
Prandaj tha dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e minjohur: "Ja qaum, o ju popull, o ju njerëz, thoni la ilaha illallah, shpëtoni. Thoni la ilaha illallah, shpëtoni." Thot Ibn Qayyim rahimahullah, jeta e besimtarit është mes shpresës dhe frigës. Në momentet kur zemra dëshiron me bë gjunah, e ka plon besimtarin frika e Allahut subhanahu wa taala. E në momentin kur zemra ndjen plagështi, e ka plon shpresa dhe ka shpresë dhe dëshiron me u taku me Allahun subhanahu wa taala. Bile është edhe njofshme një shprehje që qarkullon shumë kana, i atribuohet Omerit radiallahu anhu ku thot: sikur se krejt njerëzit me hynë xhehenem dhe vetëm njani me hynë xhennet, kam shpresë t'jem unë ai. E sikur se krejt njerëzit me hynë xhennet, vetëm njani me hynë xhehenem, kam frikë se mos t'jem unë ai. Për ata që kanë besuar ju vëllezër dhe kanë bërë vepra të mira dhe janë bind urdhrave të Allahut subhanahu wa taala, i pret e mira. Thot Allahu në Kur'an: "Lilladhina ahsanul husna wa ziyada." Për ata të cilët kanë bërë vepra të mira pasi që kanë besuar Allahun subhanahu wa taala, i pret e mira. E çka është e mira? E mira është xheneti i Allahut subhanahu wa taala. Vazhdon Allahu dhe tha: "Wa ziyada", edhe diçka më shumë se e mira. Çka ka më shumë se xheneti? Nëse privimi dhe dështimi më i madh në ditën e gjykimit është mos me e pa Allahun, gëzimi më i madh dhe lumturia më e madhe në xhenet është të parurit e fytyrës së ndritshme të Allahut subhanahu wa taala. Saqë Ibn Kathiri thot: "Yaumul mazid", ditën e xumë në xhenet, kur muslimanët kanë me umbledh grumbuj, kanë me umbledh për takimin me Allahun subhanahu wa taala. Pra e vrejmë ju vëllezër se bukuria e kësaj dunjaje është përmendja e Allahut subhanahu wa taala me gjuhë. Bukuria e kësaj dunjaje është përmendja e Allahut subhanahu wa taala me gjuhë. E bukuria e xhennetit ju vëllezër qenka me e pa Allahun subhanahu wa taala me sy. Andaj e lusim Allahun azza wa jall, mbretin e mbretërve, pronarin e ditës së gjykimit, që Allahu në ahiret na ban prej atyre që do të shpërblen me shpërblime të shumta, na ban prej atyre që ka me na e dhon librin ka ana e djathtë, na mundson që ta shohim fytyrën e tij të ndritshme, nga se ne atë Allah e kemi adhuruar tan jetën tonë. E lusim Allahun azza wa jall që atë ditë kur të dridhet toka dhe kur të tmerrohen njerëzit nga trishtimi i kiametit, neve të na fusë në hijen e arshit të tij, në atë vend të sigurisë dhe të fortifikatës. E lusim Allahun azza wa jall që të na e bëj haram zjarmin e xhehenemit dhe krejt neve dhe prindërt e tan dhe gjyshrit e tan dhe krejt muslimanët na fut në xhennetet e tij. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.